Një 47 vjeçar nga Durrësi humbi jetën mes ditën e së mërkurës pasi u qëllua në lagje numër 4 të qytetit bregdetar, pas një konflikti qasti për një vend parkim automjeti në oborrin para pallatit të tij. Ai u qëllua me thik në zemër nga fëmijë i tij, i cili banonte pikërisht në këtë banesë, përballë pallatit ku banonte viktima. Shërbimi zjarfikës pas ngjarjes ka ndërhyrë në banesë duke hapur atë me forcë dhe duke menduar se autori i dyshuar fshihej pikërisht në banesën e tij. Erdhi këthe me vrap aty dhe ngeli ai çunit, kaq. Sa më sjell në banesë. Jo, nuk e. Me ta lajmëruar, nuk e di kush ai e lajmëroi, nuk e di. Ai u ndoq nga personi tjetër, ishin të dy që vrapuan në këtë. Nuk pas gjë, pra se un vetëm dëgjova zhurmë që vraponi që po shaj, që s'pas gjë un. S'pas gjë këtu e kupton, se erdhën dy policë pasaj atje e kapën atë. Çunin që ishte plagos. I goditur me thik, 47 vjeçari është përpjekur të shpëtojë sulmet të vazhdueshëm të agresorit të tij dhe ka kapërcyer rrugën duke kaluar pikërisht këtu. Dhe pranë stacionit të autobusit urban, ai nuk ka mundur të rezistojë. Goditja me thik ka qenë fatale për të dhe është rrëzuar në tokë. Një autoambulancë ka ardhur me një herë dhe ka dërguar drejt spitalit rajonal të Durrësit, por pa mbërritur aty, 47 vjeçari ka humbur jetën. Pak orë pas ngjarjes, policia arrestoi në lagje numër 11 pranë forumit Bizantin, autorin e dyshuar, Ilir Koçilja, 35 vjeç, i cili kishte me vete edhe thikën e krimit. I arrestuari njihet si person me probleme të shëndetit mendor dhe i dënuar me 4 muaj burg në vitin 2018 për përndjekjen e një vajze të re, e cila më vonë humbi jetën në një aksident tragjik. Edhe viktima e kësaj ngjarjeje të rëndë, Halil Koka, ka qenë i dënuar më parë për armbajtje pa leje, përkatësisht në vitet 2008 dhe 2012. Burime policore bëjnë me dije se marrëdhënia mes të dyve ka qenë e acaruar dhe për shkak të një borxhi të pakthyer nga ana e të arrestuarit. Hetimet për zbardhjen e plotë të këtij krimi mes fqinjve vazhdojnë.